18 minuta dashur miq, jemi live në këtë pjesë të dytë, direkt kronika e saj që u pa në Monday Soccer, fitoren e Skënderbeut ndaj Partizanit, pastaj këtu me diskutimet. Urojmë që jemi në mbajtësi. Kronika. Skënderbeu është e vetmja skuadër që ka gjetur ilaçin se si mundet Partizani këtij viti. Pas fitores në fazën e parë, korçarët vinë në Tiranë, vuajnë 45 minuta, por në pjesën e dytë fitojnë ndeshjen pastër me dy gola spektakël të Muzakës dhe Bregut. Partizani Skënderbeu nuk i zgënjen parashikimet në fushë. Është ndoshta ndeshja më e mirë e këtij kampionati deri tani, me raste të shumta, me ritëm dhe me dy skuadra që luftojnë hapur, duke dhënë gjithçka. Gega dënimin e trashit e zëvendëson me Kalarin, ndërsa Skënderbeu ndeshjen e fillon me Muzakën në stol. Ish lojtari i Partizanit do të jetë protagonist në pjesën e dytë. Në të parën është një dominim i kuq. Kryeqytetasit kontrollojnë mesin e fushës dhe me katër lojtarët që kanë përpara, Asanin, Malën, Bardhin dhe Mensa, janë shumë të rrezikshëm. Bardhi është gjithmonë vigjilent, jo vetëm për të krijuar me pasimet e tij, por edhe për të ngacmuar mes fushorëve të Skënderbeut e për t'ia bërë më të vështirë korçarëve nisjet e lojës. Rastet më të mira në pjesën e parë ka Partizani dhe jo vetëm me aksione. Edhe në goditje standarde ata përpiqen të ngacmojnë portën e Teqes. Një rast të mirë për shënim ka dhe Belica pas një goditje këndi, por nuk arriti të shënojë. Skënderbeu shfaqet rrallë në zonën e Partizanit, megjithse ka sulmin më të mirë të kampionatit. Bregu dhe Krasniqi pothuajse nuk ndihen në 45 minutën e parë, por të kuq shpenzojnë shumë dhe në pjesën e dytë pritet diçka tjetër dhe ashtu ndodh. Show që kërkojnë tifozët e Partizanit e dhuron skuadra tjetër. Shej hedh në fush Muzakën dhe nuk kalojnë shumë minuta. Ish me sfushori kuq, shfrytëzon një krosim nga krau i majt, duke goditur sak dhe duke i dhënë avantazhin Skënderbeut. I pasigurt në ndërhyrjen e tij dhe portieri Hoxha. Sigurisht është fitore që të mosh me besim. Kemi fituar kur përball rivalit ton direkt, edhe nga cilësia, por edhe nga pozicioni ku jemi. Por gjithsesi ka vende për të përmirësuar, sidomos pjesa e parë që nuk ishim aty ku duhet. Ne në këtë vështrimi tim jemi rrugën e duhur për sa i përket dëshirës, egos, se si duhet punojmë, se si duhet kërkojmë, se si duhet, nuk duhet kemi limite, duhet kërkojmë gjithmonë më shumë. Dhe kjo është një nga ato që ne do të ngulmojmë, pavarësisht se jemi në pozicion të mirë, do të vazhdojmë punojmë sepse rruga është shumë e gjatë. Gjithsesi ekipi i Gegës nuk të rriqet, madje shtyn Skënderbeun prapa duke krijuar disa mundësi të tjera. Me Asanin madje ata shkuan shumë afër golit, një aksion fantastik. Kjo është futbolli. Brenda duhet edhe fati, po duhet edhe interpretimi mes shansit ton ose mundësive tona. Është një diferencë e madhe me ato që mori Korça. Ishte një, besoj se goli i parë sidomos, sepse ajo është ajo që ne vujtëm më tepër, ishte më tepër e vetueshme. Unë para nesër dhe mas nesër shumë gjëra, unë desha tjepër e mesajin që jemi bashkë, kemi rrugë gjatë për të bo, në i ndeshë të humur ka shi koqës me jo të ndoshtë të merituar, sepse ne bëmë maksimum, një patëm shanset tona, duhet më sulim kokën, por të vazhdojmë punës e bashkë dhe edhe shikojmë të korrigjojmë gjërat. Skënderbeu administrojnë ndeshjen dhe në kohën shtesë dha goditjen e dytë me Bregun, që shënoi përsëri. Skënderbeu mori kështu maksimumin nga kjo ndeshje, edhe pse disa nga lojtarët kryesorë nuk ishin në maksimumin e tyre. Normalisht jam shumë i lumtur, sepse nuk mendoj që mund të luaja këtë ndeshje për faktin që kisha një dëmtim të mbartur që nga ndeshja e kaluar, një kontraktim. Vetëm dhe jam stërvitur me skuadrën, më bëhet shumë qefi që u aktivizova dhe i shërbeva skuadrës. Si duket ekipi tashmë, keni luajtur gjithë kundërshtarët, mendoni që jeni në rrugën e duhur për të përsëritur veten si skuadër kampione? Po, absolutisht kemi treguar jo vetëm me pikët, por edhe me lojën edhe ndaj rivalëve direkt që kemi ekip të mirë dhe mund të vazhdojmë të bëjmë mirë siç kemi bërë këto 8 vite të fundit në kampionatin shqiptar. Siç jemi në stadiumin e Tiranës, shoh edhe stadiumin e Tiranës, ndërkohë që ju në një farë mënyrë mbani peng Tiranë për diçka, për një gjyq të papur. Kjo është çështje tashmë, besoj e zgjedhur, dihet, ja, s'kam çfarë të them më shumë. Ju uroj suksese në kampionat, sepse nuk ka pasur rezultate të mira dhe s'na vjen mirë. Ajo është çështje që sipërket fare ecurisë tanishme të Tiranës. Ishte një ndeshje shumë e vështirë, ne ishim
ishim kishim erdhur këtu për të me, duke analizuar shumë i Partizanit dhe duke parë cilat gjëra pozitive dhe negative që kishte dhe ashtu të ndëshkonim. Shpresuam që të ndëshkonim që pjesën e parë, por nuk e erdhi. Duke më nga bërë pressing Partizani pjesën e parë, por pjesën e dytë arritëm që të qarkohen topi më mirë dhe të duke dalë akoma me në shumë me cilësi për para, duke arritur dhe të shënojmë dy gola, besoj që ishim shumë e vlerë për ekipin tonë. Eksperienca dhe qetësia luajtën rol të rëndësishëm, duke i dhënë korçarëve vendin e parë në klasifikim. Bregu, na pëlqeu Skënderbeu, skuadër serioze. Pjesa e parë besoj se ishte e ekuilibruar në ana jonë, shanset më shumë i pati Partizani, themi vërtet, dhe na rrezikoi vërtet. Ndërsa në pjesën e dytë u më mirë loj dhe besoj zvendësimi i Muzakës i dha një impuls tjetër ekipit, pasi është një lojtar me shumë eksperiencë dhe eksperienca në këto ndeshje e zgjidh situatën. Kush është diferenca sot? Diferenca besoj se si kishit përgatitur këtë takim. Këtë takim e kishim përgatitur shumë të qetë, si një ndeshje e radhës. Ndoshta në media dhe në gazeta është përmendur sigurisht në një ndeshje që vendos fatet e një sezoni, por që s'është as pak e vërtet, pasi sido që dilte rezultati, besoj se ka dhe tre faza për luajtur dhe nuk vendose tani, vendose në fund. Por që e përgatitim takimin me besimin maksimal që mund të menim tre pikët dhe ja arritëm qëllimin. Te kjo gjendje se duket sikur ka çik qetësi Skënderbeu, ka të bëjnë këto lajmet që vijnë sikur do s'do ketë dënim, ka disa lajme akoma të pakonfirmuara sikur nuk do ketë më dënim për Skënderbeu, një pjesë pagesës UEFA-s ka ardhur. Domethënë, të gjitha këto kanë sjellë çik optimizëm në radhën tuaj në Korçë në përgjithësi. Kjo mua nuk më takon të flas, besoj i takon klubit, por që unë jo, di them që ka një gjë ndryshe pak, domethënë është kthyer Skënderbeu me gjithë unë që në momentin e parë që kam shkel atje, kam gjetë një optimizëm edhe një qetësi si rallë në klubet shqiptare, por që kjo ndoshta është një diçka pozitive për më shumë, por që s'besoj edhe pak të ambienti shumë i qetë. Okej. Okay. Susulli, në vendin e opinionistit tashmë, një ide në lidhje me ilaçin që mund të ketë gjetur Skënderbeu se si mundet Partizani, sepse Partizani ka humbur vetëm javën e parë me Skënderbeu, ka patur një mbrojtje të mirë në ndeshjet e pasuese dhe tani humbet sërish. Normalisht Skënderbeu vazhdon atë lojën e saj. Ndoshta nuk e ka shkëlqimin e viteve që ka qenë në radhë kampion dhe i frikshëm. Këtë vit lozën njëtëm, filozofia është e njëtë, dhe kjo ndeshje, si që kam thënë çdo herë, në fillim kampionatit, çdo ndeshje, se cili ekip ka do lësht me epizode. Faktikisht, çdo ekip ka raste dhe mundësit e veta. Në këtë rast, Partizani në fillim i kishte mundësit e veta, nuk e shfrytëzoi, dhe erdhi mundësia e Skënderbeu, gjë që e i shfrytëzoi atë rasti minimal, bëri gol. Kështu ka qenë edhe ndeshjet edhe me ne me Kuksin, si Partizani, si Skënderbeu që lozëm në mes këto ne të tre ndeshjet. Kështu që do të jetë besoj shumë kampionati ekuilibruar gjithë kampionati dhe do të jetë interesant deri në fund. Do të jetë vetëm mes këtyre tre skuadrave, nuk do të ketë ndonjë pretendent tjetër? Jo, gjithë janë aty, po ta shohish edhe Skënderbeu lën pikë me ekipat e vogla, edhe ne si Kuks kemi pas problemet tona me ekipat e vogla, kushtimisht tona, në thojza, sepse sot luajmë gjithë futboll. Diferencat janë shumë të vogla dhe por shpresoj se do të fillojmë dalë ngadalë tash do të rrejmë edhe një sekond, një sekond bash tuli tek Partizani, sepse tani ky Partizani ka një problem edhe me veten edhe me ne, se po na edukon në një mënyrë loje me ata tre sulmues që luajnë tokës, po sot aplikoi së tepërmi një top gjatë, nuk e di, ishte orientim i dhën nga Gega, dhe Sajer kërkoj topi gjatë, binte rrezikshmëria Partizanit. Sajer kërkoj kombinimi tokazi me Bardhin, me Malen, kryonte rrezikshmëri dhe raste. Tani, ka një paqartësi, vetë qarloj Partizanit e shofim, apo
Nuk e di, si mendon për këto dy... Partizani gjatë gjithë besoj këtit kampionati ka los me topa gjatë dhe fitimi i topit dytë. Sot mungon të fitimi i topit dytë. Më thënë, edhe normalisht ishte neutralizimi i krave, që dhije që janë pika ma e forë, dhe këtu besoj se këtu ishte dhe krejtë loja dhe që bëheshte lufta. Luftën e topit dytë e mori, Skënderbeu, nga kratë i blokoj, këshu që... Në fund të arriti për atë që erdi. Nuk i vjolli asë kujtë, Skënderbeu. Thjeshtë shfrytëzoi raste që ju dhanë. Papi Sinemati. Unë mendoj që Partizani sot ka gabuar në dy drejtime. E para nuk e kishte përgatitur psikologjikisht ndeshjen ashtu siç duhet. E kishte karikuar më shumë se ç'është e nevojshme. Një ndeshje fitohet dhe merr 3 pikë. Në një ndeshje triumfon dhe merr 3 pikë. Pra, ti nuk isha arë për të bërë një triumf, për të bërë një turpërim të Skënderbeu. Ti isha arë për të bërë një loj, për të afituar, bile ishe në kushte komodës, sepse dhe po të barazoje, baje distancë. Do të afroje vetëm kukësi me laqë. Qartë. Skënderbeu, për mendimin tim, e kishte vlerësuar më mirë taktikisht dhe shfrytëzoi gabimin e Partizanit, se ti pyete Cuculin. Përse Partizani lishon dhe topat e gjatë, kur nuk ka një tore për para. Ka vetëm një bardhi, që mund tjetë një 75 i lartë, a një 74. Ka i duket pak. Pa fund në të kërcen dhe bardhi, pa fund sprinte. Dëmtohet, ngrijet, nuk flet. Pa fund sprinte, pa fund. Ta shisishte punë. Skënderbeu i bëri Partizanit presion lartë. Gjë që Partizani ja bën ekipeve tjera. I thyen me sfushë dhe këshu i ka bërë golat. Ti si ishe pregatitur dilje nga kjo skemë, duke hedhur topin e lartë, nuk funksionon. Prandaj them që Partizani në qofse do të kombinoj lojën poshtë e shpejt me tiki-tak, me vertikalizimin e gjatë, nuk i duhet një 20 vjeçar atje, i duhet një 30 vjeçar që bën gola. I ka 3-20 vjeçarët. Në pjesën e parë, sa herë që e theu Skënderbeun mes fushë, bëri kundërsulmet shpejta dhe umbi rastet. Umbi dytë rastet bukra, është vërtet. Hasani në rastin e parë nuk duhet godiste, sepse e kishte në krah Mensan dhe ai mund të avancante. Në rastin e dytë, Mala, që për mendimin tim ishte lojtari më i mirë i Partizanit sot, edhe po ti marrësh statistika në dy luftime, 1-1, në driblime, në marje goditje dënimin, goditjen e portës, i futi një top në fundore dhe ai me të prerë e nxori jashtë. Tashi duhet të them diçka që është karakteristike për futbollin. Goli i shënuar i shton rastet. Goli i humbur i pakson rastet. Goli i pësuar i pakson edhe më shumë. Sepse fillon bëhen gabime elementare. Tashi vim pjesë të dytë. Skënderbeu i doli ai gol. Për mendimin tim ishte gabimi mbrojtësit, Kalari dhe një mosvendosje e mirë e portierit. Megjithatë goditja ishte fluturimthi. Dhe forcën e mori ke shtylla. Ishte gati karambol. Ta shohim golin, sepse këtu ka hapur debate. Kush e ka prekur fillimisht? Ta shohim edhe nga ai, ka një pamje mbrapa porte, ku dallohet qartë që se këtu ka pasur debat nëse ka qenë fillimisht në shtylla, apo ka kapur fillimisht Albani. Ta shohim edhe një herë nga mbrapa. Më fal profesor Gjendër Prema. Ja, ky është momenti. E shef që ka rënë shtyllë dhe topi është këtu këtej? Jo, ka. Nga mbrapa, ka një pamje nga mbrapa që dohet qartë. Ja, kjo është momenti, profesor, shihni me vëmendje. Ekzekutim perfekt i Muzakës. Por topi ka rënë në shtyllë. Ky, këtu. Shive, në shtyllë dhe ka shkuar këtej. Nuk mund të marrë nga duart atë fuqi topi. Zdallohet qartë. Ja, profesor, lutem. Me ralenti. Shive në shtyllë. Profesor. Topi ka rënë në shtyllë, nuk është forca e duar. Të lutem tani se erë para që po të ndërpres. Jemi 4 veta që kemi. Okej, mirë, rregull. Tani do ta marrim Albanin telefon. Edhe 40, e vërteta nuk varet nga sasia. Nga cilësia, sigurisht nga cilësia. Jo, as ka cilësia. E vërteta varet nga e vërteta. Do ta marrim Albanin, mos ta marrim Albanin. Sinemati. Mund të ndalin në 100 veta dhe thonë që po sigurt ta marrim Partizani luajti sot shkëlqyshëm Korça. U favorizua nga gjyqtarë. Po do ta marrim Albanin edhe 50.000 ta thonë. Nuk është vërtet. Ecim Sinemati ke. Shkove shumë larg. Ajo që duket duket. Okej, mirë. Nga larg që ke çik dobët. Do ta marr Albanin telefon. Tani jo pse ore skuqën Sinemati. Jo, duhet një se kemi të takën intervistë. Që thoshte papi që
futbolit ton ka nevojë për psikolog. Ma morë kohë, na? Jo, jo, të lutem, do të them. Sa më prepë dhe edhe aty top. Kthehemi, do kthehemi, do kthehemi. Më kujtohet kur thoshte papi që ka nevojë për psikolog. Ne merrshim lehtëshëm. Jo, më mirë, është një një nga arsyet që ndeshjet tona që ne i presim me shumë dëshirë, me shumë zell, nuk na dalin të bukura është që ne i ngarkojmë shumë me shumë presion. I ngarkuar me shumë presion Partizani, Korça ekip ndryshe, është mësuar me këtë lloj ndeshje dhe kur thoshin ca sot ja pati raste Partizani, po nuk i bëri, pati raste Skënderbeu i bëri, po ti marrësh në logjikë përgjithshme, Skënderbeu gjithmonë është i favorizuar ti bëj golat, sepse ka shpërndarje goli. Nëse Partizani është i zbuluar ka 3-4 emra që bën golin, ata kanë golin në 8-9 veta. Ata tregojnë domethënë që goli nuk është pronë pronë e lezueshme, që është në 3-4 veta. Dhe është më i zgjeruar Skënderbeu, dhe do të thoja këtë që kur bëjmë krahasime, duhet japim dhe natyrën e ekipeve. Një natyrë e ka bazën, ke karakteri, ke forca fizike, tjetri është më elegant. Megjithse Skënderbeu nuk ka më qarkullimin e topit që ka pas, nuk është aq i rrjedhshëm, prapë si prapë trashëgon zyrtësi nga ekipi që ka pasur. Shohim takën. Ta shohim takën ta. Jo, ta mbarojmë pas të presi takën. Hajt. Në rregull. 2 minuta. Mirë kuptim. Pasi psoi golin Partizani, Skënderbeu u kthye mbrapa. Pra luajti në 30 metrat e fundit. Dhe nuk kishe ti më mundësi dhe hapësira që me kombinimet e shpejta ata të tre të çanin dhe çfarë dothe, merrte topin Asanin krah, futej në qendër, dubloi dy herë e pasonte në rutinierë mbrapa në mes, vita antanta, e çonte andej, e kthete ky këtej, më fal, si do ta bësh golin ti kështu? Më thuaj, si do ta bësh golin? Tash i goli bëhet, o do dalim mbrojtës mbrapa krave të krosojnë fundore, po ti nuk ke goditsa me kokë, ose do gjuash në 20 metrat e fundit dhe ti ke dy bombera. Ti nuk gjuaj. Dhe prandaj, edhe po të vazhdonte 100 minuta ajo, me atë lojë ti nuk bëje gol. Bërë dhe zavëndësimet edhe Heba u duk shumë, në më dhe nuk kuat, nuk shumë Eba, pak. Shiko, Eba, unë kam folë me Hebën, personalisht edhe i thash dhe një shëmëll, shiko, ka që një futbolisti i Shkodrës si ty, thash, Selamidani, ndofta e mban mënd gëzimi, dhe? A e një profesor geografie, njëri me kulturë, i cili luan të këshua vash, kështë një triblim të thatë, brenda zonës dhe godiste nga vendi me të dyja këmbët. Heba nuk po i tregon këto gjëra. Dhe i thashë, ti ke humbur besimin ke vetja. Ti do një ndeshje që të shënosh, një ose dy gola dhe të zhbllokosh. Po problemi është që ti e futë Hebën për të shërbyer me kokë në topat e gjatë kur ekipi është në dizavantazh. Nuk të nxjerr dot nga situata ai. Okej. Okay. Profesor, mbaro. Taka. Kemi dy intervista të shpejta. E para është e presidentit Skënderbeut, pastaj e Olsi Ramas, drejtorit të teknik të Partizanit, drejtorit përgjithshëm të Partizanit. Ti ndjeke. Edhe po ja merrni pak dorë. Ja mos është po, më ishte ndeshje e bukur e luftuar. Dy vendi parë me vendin e dytë, normal një rezultat. Të dy lënin për fitore, fitoi Skënderbeu, kjo ishte e rëndësishme për neve. Po megjithëse loja m'pëlqeu, ishte lojë shumë e luftuar. Është pretendent kryesor tashmë se më bëj për titull dhe vazhdon të jetë vend parë pavarësisht ndryshimeve nga sezoni. Ja, më ne po luajmë me çuna 3 futboll, nuk është se qëllimi kryesor vetëm pjesa e titullit kampion, por është edhe elementëve të ri. Kemi gjithë lojtarë të ri që janë me perspektivë shumë të madhe, që janë edhe shumë të rëndësishme për klubin. Ndryshe nga vitet e kaluara, në këtë moment nuk flisni për titullin kampion. Kush është arsyeja? Nuk ka absolutisht asnjë arsye, këta janë çuna 3, duhet të rrinë me kontok, kampionati është shumë i gjatë. Duhet i marrin ndeshjet një nga një, duhet të jenë serioz deri në fund sepse kampionati do edhe eksperiencën. Normalisht kemi 2-3, kemi 3-4 lojtarë me eksperiencë janë të rëndësishëm për Skënderbeu, po edhe këta 3 duhet të ambientohen. Faza e 3 do merret vesh kush është për titullin kampion. Kemi dhe Olsi, na ndjekim dhe Olsi Ramën Gzim. Edhe Olsi Ramën të lutëm shpejt, pastaj të bëjmë një ndërhyrje me miqtan. Ta ndjekim dhe Olsi. Ja, unë them që ishte një humbje që u pa në fushën e lojës, më thënë Skënderbeu nuk vodhi asgjë. Bëri lojën e vetë, mendoj që arriti mori maksimumin nga loja që bëri. Jam pak i zhgënjur nga fakti që ne nuk është se nuk prodhuam lojë, por nuk goditëm asnjëherë në portë. Dhe në qoftë se nuk godet asnjëherë brenda kuadratit të portës nuk bën dot gol, nuk maj me në një pritje të porterit Skënderbeu. Ata patën fat me dy gjuajt e bën dy gola, s'ka asnjë gjë domethënë për të habit. Gjithsesi, kjo nuk i zbe asgjë Partizanit, duket që mbeteni një skuadër po kaq e fortë edhe për vazhdimsinë me objektivat që keni për titullin. Mua sot më pëlqeu publiku në kuptimin që kishte mbushur shkallët e stadiumit, mua kjo më intereson. Ata vinë sepse shohin që lojtarët
hedhin zemrën në fush dhe Partizani ka një projekt që do të vazhdojë pa diskutim. Tani që jeni përballur me të gjithë kundërshtarët, mendoni që jeni skuadër ndoshta ndër më të mirat? Ato e ka treguar fusha, jemi në vend dytë. Nuk do të bëj asnjë koment për këtë. Unë kam thënë edhe më parë, ata djemt që kam unë aty në dhomat e zhveshjes kur shkoj dhe i shoh në sy, janë më të mirët. Për të bërë ekip i vërtet duhet kalosh edhe nëpërmjet procesit të ndeshjeve të vështira, të humbjeve, të ringrihesh dhe pastaj në fund shohësh se ku do të vendosesh në bazë të forcave që ti ke. Mendoj që tani për tani po bëjmë më të mirë. Diplomatike kjo ndërhyrje e Olsit, pra duhet të dim të ringrihemi. Shumë e përgjegjshme. Pra, një humbje e cila mund të shërbejë në rrugtimin tonë gjatë. Cila mati? Them diçka, edhe Taka, edhe Olsi kanë dhënë mesazhe jashtëzakonisht qytetare dhe të emancipuara për publikun respektiv, po dhe të kundërshtarit, me këmbë në tokë, pamën e madhësi, edhe me një ndjenjë përgjegjësie kjo e Olsit. Pasoni i topë, rezor tani. Ja pa, topi për gëzimin. Së më mbalë topi për gëzimin. Cinemati. Jo, unë me dëgjoj me qef, papin, po do të thoja këtë që ata janë të shtrënguar për të thënë ashtu. Aje është dramatizon të Takaj. E urte, djemë të rinjë, se jemi për titull. Për titull janë, për titull. Rrugë e gjatë. Rrugë është e gjatë, për titull janë. Janë më shumë se tjere për titull, ndoshta, po aje se thot do të se duan, se bënd dhe lojnë e tyre ata. Kur thaj president lojtar, duhet thoja që kjo shkon dhe president lojtar që luajnë dhe vetë presidentet, jo dhe president lojtar që të për cëcullin. Por do të thoja këtë që kush nuk do ishte që të vinë Tiranë, të mundi 2-0 Partizanin, më të histori, edhe mua nuk më duk shumë, kur tha Olsi Rama, kur tha që nuk bërin e gjë, Skënderbeu. Ta kështë marrë të vinë. Skënderbeu tha i shfrytëzoj rastet, ne nuk që godinë e masjerë portën, e nëse nuk godet portën, ti s'mund të shënosh ta. Papi, a e pranoj, kjo ndeshje nuk ishte në tërsi, edhe i shfrytëzoj maksimalisht rastet. Nuk vodi gjë, por publiku që ishte stadium duhet ndjen të vjedhur. Ndeshja nuk që e bukur. Jo, nuk që e bukur. Neve bjem në kurthin ati presionet që na karikojnë gjithë ata, ndeshja nuk që e kushtet i qfarë. Numëror rastet, sa e është godit në port, e tha vet Rama, kur tha sa e është godit portieri i Korçës. Sepse neve kryojmë idejnë, dhe më dhe që... Dyer me Asanin, njëher me Ilën dhe njëher me Malen pjesën e dytë që për pak u bë gol. 4 herë ka godit. Është shumë pak për një ndeshje të tillë. Shumë pak, pra po them. Okay. Por ama, nëse njëri nga këta bëhet gol, atëherë këto 4 prodhonin dhe 14 të tjera. Se prandaj është i bukur futbolli, ai që bën gol. Po kemi parë ndonjë kur e bën golin s'kan ardhur 13 të tjera. Urdhëro? E kemi parë ndonjë kur ka gol. Okej, okej, okej. S'kan ardhur 13 të tjera. Cilemat, pse me Korçën do të 13 të tjera? Ka mos me Korçën kanë dalë me kamp. Mos me një breku. Ne jemi, hajde shfrytëzojmë çesë. Jo, e kam fjalë këtu, nuk dua ta kundërshtoj papim. Ne kemi ndajmi futboll pragmatist. Ne golin nuk na sjell golin. Ne golin na sjell mbylljen e mendjes, kthimin mbrapa. Okej, pa mentalitet shqiptar. Me krasimes me atë që pa mirësinë. Po se Korçës goli i solli golin. Po Korça goli i solli golin, po kjo nuk ta bën gjithmonë me papim, sepse me thën drejtën Me thonë drejtën, ato dy gola ishin dy lule të ndeshjes. Që shënohet pak në kampionatin ton, ti ke shumë të drejtë. I thonë vetë, Po, I thonë vetë faktët që shnojnë. Unë do kisha dëshirë që, më falë, zoti Emini, unë do kisha dëshirë që ju ta qonin të fundat e që hapët që ta kuptojnë pse është rëndësishëm psikologu në një ekip sportiv. Se okay. Kanë qeshur, që është më kjo thonë. Ju më ju të trëmë për shumë, ju të trëmë për këtë frime kam fut presidentët. Presidentët du me kusht rezultate që ata nuk i mbajnë do të këllqet, edhe pasaj trëmbën që do bëjnë sot. Edhe një gjë ka Manush. Ata janë të rinj sot janë të gjithë të dytë për Bregun Manush, dalim këtë tema. Po pra, tani jo, ke Partizani do të thotë diçka si. Duket diferenca midis një skuadre si kjo e Skënderbeut dhe Partizanit, ke stoli rezerve. Kemi gjithë ditë që themi Partizani ka vetëm 11 lojtarë. Jo, Manush nuk do të më sy të stoli dhe nuk shef cilësi. Nuk do të më bëj dramë. Tashi nuk do merrem me stolin e Partizanit pikërisht të ndeshje. Mirë ke Bregu. Partizani ka 8 javë që neve po e përgëdhëri më shumë se ç'e meritonte, edhe njerëzit kanë faj dhe të tjerët për Partizanin sot. Sepse Partizanit i ndodhi një gjë e mirë që ulën këmbët në tokë. Okej. Okay. Se thonë ka sulmë në atomike, bëjnë këtë, nuk pse ngole, ndikush thoshte para 3 javë që është në sulmë mbrojtja më e mirë në Evropë, dhe këta nuk e lënë rahat ekipet tona. Edhe kjo është pjesë e çekulibrimit të ekipeve. Bregun. Ajo e Bregut më bëri përshtypje fanellës, kam përshtypjen që ajo lexohet që ai mund të ketë bërë gabim se feston mund gjejë në mënyrë tjetër pa u ndeshkuar, po për të thënë, ky është Bregu. Ky është Bregu, ai Bregu vogël, që ky është Bregu që shnon që vendos fatin e ndeshjes në një ditë decisive, që ka aftësi sepse shumë njerëz nuk kanë besuar ai. Nuk kanë besuar dhe kur iku në Korçë, nuk kanë besuar dhe kur emri i del për të shkuar në kombëtare, nuk kanë besuar dhe fillimisht në Vlorë,
dhe ai ka të drejtë ta ketë një lloj akmarrje instinktive. Ai s'do festoj për çdo gol. Sa erdhi një ndryrje nga Facebooku. Çështja e fanellës, që t'ia shpjegoj edhe Bregut si ka ndodhur. Se ti janë zore publikut tënd, në fakt do të janë zire publikut Partizanit. Çu ka ndodhur? Po falë ta mbaroj çfarë ke tash? Pse ndryrën? Ti do të manipulosh mendimin e. Po ndoshta papi, po falë ta mbaroj mund të prindë në skepticizëm. Ka bërë prapë. Kemi kohë, profesor. E ka bërë Ronaldo, ka bërë golin dhe e ka treguar tifozave të Barcelonës. Kur e mundi Messi, e hoqi Messi dhe ja tregoi tifozave të. Po pa nivel ata, po profesor. Urdhëro? Ky është ke ekipi vet bluzën. Po mos po i them la gjë, mirë bëri. Tregoi të kundërshtarëve, s'ka nevojë. Po them si ka ndodhur çështja e fanelës. Kartoni që do ta shikoni kush jam. Megjithatë, ky ka merit. Në fazën e parë mori penalltin. E shënoi Muzaka. Në fazën e dytë shënoi Muzaka, ky bëri golin e dytë. Bravo qoftë. Ja dëgjova me shumë vëmendje intervistën dhe përgëzoi që gjithçka ju a atribonte prindërve. Po çka ndodh tani më nga Facebooku? Na Facebooku në Gjirokastër janë të mërzitur me deklaratën e Bregut. Se gocat e Gjirokastrës nuk qekan bukur ata të Korçës. Edhe hapet debati madh kombëtar dhe këtu kemi profesorët e gocave të Tiranës. Të lutem na nxirr nga ky qer fulkun. Po do ta dish ti gocat e Korçës ke këtu se me origjinë Korçë, Korça janë këtu. Qekan të thella muhabetet kërkojnë ndjes. Bregu, shpejt shpejt se gocat e Gjirokastrës janë mërzitur. Kërkoj një falje publike atyre. Kërkoj falje. Kamera aty, kamera aty. Kërkoj falje publike. Jo, jo. Femra e Gjirokastrës janë nga më të bukur. Çoj një puti kështu. Ah, atë të ula, ula. Ecë tani çka kemi tjetër? Kemi tani jo, me Cuculin do merresh tani apo mbas ndeshjeve të tjera, se po prandaj. Është për Susi Kuksit sot, ti e ke marrë për opinionist televiziv. Po ta mbaj mirë Cuculin. Them shohim njëherë edhe kronikën e ndeshjeve të tjera. Në fund edhe për ti një brune, se ke gjithë jetën ka informacione që merresh vetëm me Bjond. E vërtet kjo? Yes. Ama se dëgjoj president tani është ngjumë. Me brune më mirë. Vazhdo me kronikën me ndeshjet e tjera të zhvilluara në kampionatin shqiptar gjatë kësaj jave. Është ngjumë. Pamja e trajnerit të flamurtarit Ilir Daja pas ndeshjes flamurtarit e Huda ishte përmbledhja e saj që ndodhi në stadiumin e flamurtarit. Vlonjatët largohen të mërzitur nga arbitrimi dhe trajneri Daja përpiqet të qetësoj tifozët e tribunës që kalimi i arbitrave për në dhomat e zhveshjes të shkonte qetë. Në fakt, ndeshja e mbyllur në barazim prodhoi shumë momente të diskutueshme, që nga goli i flamurtarit i dyshuar për pozicion e shlohe, tek mënyrë se si erdhi goli i Teutës në barazimin e prognit, nervozizmi gjatë pjesës së dytë për ndalesat e shumta të lojës, dhe në fund, tek anullimi i golit të fitores të flamurtarit për një prekje me dorë të dyshim të Torasës. Pas gjithë këtyre ndeshjeve, flamurtari ngre zërin, dhe jo vetëm me trajnerin, por dhe me administratorin Idrizi. Vlonjatët tani gjenden në mesin e klasifikimit, dhe normalisht prisnin diçka më shumë nga faza e parë e kampionatit. Në ndeshjet e tjera, Kuksi mori një fitore të rëndësishme në Elbasan Arena kundër Laçit, një rival jo i lehtë vitet e fundit. Ndeshja u zgjidh nga një aksion shumë i bukur në pjesën e dytë me autor Corderon. Më pas, përqafimi i lojtarëve me trajnerin është dhe një shenjë se situata që bukalon klubi nuk është e qetë, por lojtarët dhe trajneri janë bashkë për të përmirësuar renditjen dhe për të kënaqur dëshirat e presidentit. Nuk po arrin akoma tek fitoria Tirana që në Kamës ndalet në një barazim 1-1. Ekipi megjithëse tregon rritje në lojë nuk i shfrytëzon rastet dhe duhet të largohet vetëm me një pikë nga derbi i vogël i kryeqytetit. Krizë totale për Kastriotin, që mundet nga luftëtari 2-0 me 2 gola në pjesën e dytë të shkurtaj. Edhe ndrimi i trajnerit javën e fundit nuk solli asnjë shenjë përmirësimi të krutanët, që duket se janë dorëzuar shumë shpejt në këtë kampionat. Rikthehemi sërish në studio dhe sikurse thash, përqendrohemi pak edhe tek Cuculi dhe Kuksi, me që të kemi edhe këtu në studio të flasim pak edhe për ndeshjen e fundit. Çfarë bura Reun në ndeshjen me Laçin, në momentin që u shënua goli, ishte menjëherë një reagim i lojtarëve që shkuan tek trajneri. Dhe duket sikur dhe u prek në një moment. Vërtet është kumpari transmetim rastet, edhe rastin e golit dhe merr çudi, është mëse normale dhe sepse vetë jemi njerëz. Po si shpjegohet?
Është çështje momenti, çështje emocioni. Normalisht që ndoshta nuk e ka pritur këtë veprim të këtyre dy lojtarëve. Si e keni marrëdhëniet me trajnerin? Normalisht marrëdhënie si çdo me çdo trajner tjetër. Të mira profesionale dhe normalisht që jemi një familje përbashkët për të arritë qëllimet. Ose kur ka qik ngarkesë, duke qikur ka qik ngarkesë, nuk është shumë zakonshme. Normalisht që ka ngarkesë kur nuk ke rezultate, normalisht edhe fillon ngarkesa për arsye se kemi objektiva madhore. Gjithsisht edhe vetë presidenti ka shpreh në shumë raste, jo vetëm presidenti, po gjithë drejtuesit tanë që jemi në klub. Kështu që ne përdallim pi tjerëve, normalisht që kemi objektiva madhore dhe në fakt vetë e shprejnë. Ka patur ndonjë kush që duhet pa tjetër të merrni më tepër pikë? Çdo herë kërkohet nga drejtuesit ose thjesht nga njerëzit që janë aty në klub, normalisht që kërkohet çdo herë më shumë. Patjetër, kjo është por duhet kemi parasysh që jemi një ekip i ri i ndërtuar, diku 80% është ekipi i ri dhe duhet i shikojmë. E mira është që marrim rezultate kohën e fundit dhe rezultatet do na sjellin më shumë vetbesimin dhe të jemi më të qetë në vazhdimsi. Ti vetë ke pa kohë që je pjesë e Kukësit, po ndërkohë ke marrë edhe shiritën e kapitenit apo jo? Po, si vjen kjo përgjegjësi tek ty? Unë tani jam mësuar se kam qenë edhe në Shkëndi zaven kapiten, këtu vetë me në fakt me lëndimin që ishte në lojë Shametit, më dha mua këtë përgjegjësi, ndoshta edhe nga përvoja ose nga respekti që gëzoj aty, por është një përgjegjësi e madhe, pavarësisht në cilin klub je, është përgjegjësi e madhe sepse përfaqëson një klub dhe do të jesh shembull në çdo veprim. Me Shkëndijë ndërkohë keni patur një kampionat mjaft mirë vitin e kaluar, këtë vit ata janë në vend të dytë, në mos gaboj. Si u largove nga Tetova? Normalisht vjen një periudhë ngopje ose më saktë. Ishte zgjedhja jote për t'u larguar? Normalisht ishte zgjedhja ime, ndoshta në moment caktuar dhe nuk u ndjeva shumë i vlerësuar nga ana e drejtuesve dhe në momentin që nuk ndjehet njëri i vlerësuar dhe nuk ke çfarë bësh tjetër aty. Se kanë zëra të tjerë për të që flasin për jetën private në Tiranë, gjëra si këto, po merr apartament, ë? Po, nuk i di. E ka gjetur Brunën, më duket. E ka gjetur Tiranë Brunën? Në kërkime si për një, më këshu që nuk i dhije. Në gjithë tjetër për Kukësi, në gjithë tjetër për objektivet e Kukësit, sepse tifozët shumë të Kukësit të ndjekin. Cuculli, më t'ju bëj një pyetje? Po. Ju jeni mundur edhe nga Partizani edhe nga Skënderbeu. Pra, nga dy rivale direkt për titull. Tashtim të vazhdim, si e shikoni? Do t'ket një revansh? Besoni se mund t'i mund një këto dy ekipe? Duke i pa dy ndeshjet, realisht, do t'flas realisht, duke i pa dy ndeshjet, si në pjesë parë, sidomos me Skënderbeun, na vuri shumë vështirësi, ndoshta edhe për fajin ton, po më shumë edhe për meritë të tyre. Por pjesën e dytë i vendosëm shumë vështirësi. Nuk arritëm të finalizojmë, e ke edhe Bregun këtu, po. E unë i kam parë të ty. Deshet janë me epizode, me Partizanin normalisht ishte një rast. Ndoshta që ne mundeshim të evitojmë mbrapa i çik mbrojtja, kështu që pastaj nuk deshit futet goli. Pra, ne duhet të presim realisht edhe përmbysje, që ju mund të mundi këto kryesues dhe të ndryshoj renditja. Më besoni, profesor, unë gjithmonë kam folë jo se Kukësi, çdo ekip mund dhe çdo ekip të mundi, sepse nuk e parashikojmë, po, ju besoni kampionat. Se mund të thyeni këto ekipe. Kjo ka shumë rëndësi. Asi diskutohet kjo. Asë që diskutohet kjo, vetë renditja dhe në tabelë tregon dhe dëshmon këtë situatë. Normalisht, mos harrojmë ekipat më poshtë, që është Flamurtari, ose Durrësi është shumë. Durrësi janë ekipa dhe që e përgëzoi. Durrësi është vetëm ekip që e ka mundur. Po, pavarësisht, është ekip që përgëzoi edhe trajnerin dhe stafin e ekipit, që ka bërë një ekip shumë të mirë dhe lozi një futboll të bukur. Çfarë mesazhi kemi për tifozët e Kukësit, Culi? Unë dëshiroj të jenë shumë qetë, qëndrojnë qetë, sepse në fund nuk e dihet, po në fund shpresojm se të buzëqeshim ne. Shkoj me Jeminin, me Mo Violat. Kam përshtypjen Flamurtarit të Ulta. Rinë që ke Flamurtarit, ke situata e Flamurtarit. Ka që një nga ndeshjet që ka patur shumë diskutime, pak endezur situata. Sepse të tjera ndeshjet kanë qenë si kjo sot, që ka qenë e qetë, ka qenë e ekuilibruar në fush, kjo ka pasur disa probleme që do të shikojmë me radhë, duke filluar nga ky gol i parë i Flamurtarit që pretendoi për pozicionin jashtë loje. Rast pak i vështirë është për tu, se në pamjet parë duket sikur është pozicioni jashtë loje, por po ta shikojmë me vëmendje, jo sepse këtu e përkufizonin me vijën e 5 metrashit dhe duke po ai e gjuan topin me këmbën e djathtë dhe është po në vit drejt me Alvesh.
Kështu që nuk është, po. Vi drejtësh, dhe në qofë se vi drejt... Matët me topin via. Po, sepse këtu në fillim... E ka kemë në zgjatur, se në fillim e mërnin me kemë në bështetëse, po nuk është në gjuan topin me kemë tjetër... Në momentin që ka pasuar kemë a zgjatur, është po tuaj në vitët drejt me alveshë. Po, në vitët drejt me Sulmusin. Rrasë shumë i të dyshim, pra, është po goli regullt. Sepse duhet të dimë diçka që gjërat që janë të dyshimta favorizohet Sulmi. Edhe në të tillë moment. Ku është e shkruar kjo? Ajo që është e dyshimta është. Jo, jo, kur themi janë, kur the, jo, profesor. Po, është ose është pozicion. Shiko, kur është një gjë që është në vit të drejtë favorizohet Sulmi. Jo, mos ka favorizohet. Ku është vit drejt nuk jo favorizohet në atë kuptim, po jepet përparësi si të ta. Po se gabohet edhe në komunikim literar. Po patjetër. Ata kanë fjalë të duhura. Jo, favorizohet në kuptim, po jepet përparësi, okay. Duhet llogaritësh ai që dëgjon në fshatin më të largët të Shqipërisë. Okay. E tha ai në televizor tha që favorizohet Sulmi. Jepet përparësi. Profesor ma torturove ju ministri. Jo, unë po edukoj se nuk varet nga Jeleku. Varet nga Tepeleku. Po pse se shkoni çik pek? E pranoj to. Nuk varet nga Jeleku, varet nga Tepeleku. Po e pranoj torturën e profesorit me kryesi, s'ka problem. Se është për ecuri. Vazhdojmë, Emini. Rastin e dytë. Rastin tjetër, Emini. Ky është pastaj, a se ka disa ra, ka 4 raste. Ky është një rast që ka dhënë faul arbitri, por për fat keq nga ky faul ka ardhur goli këtu. Por ky nuk është faul. Nuk ishte. Nuk ka asnjë kontakt. Në qoftë se ka faul e para, këtu duhet të ndalojmë. Faulli është brenda pastaj, që duhet të dhënë penallti, në qoftë se them. Po këtu nuk ka faul para madje. Duket që Veliu ka prekur topin. Po nuk e ka prekur topin, fare se ka prekur topin Veliu. Po Veliu ka prekur topin. O profesor, të lutem. Po si lëviz topi andej? Tani e ka prekur ky, duhet. Shiko, un luaj shumë në futboll dhe nuk ta pasoj topin si gëzimi. Tani do më lësh, do më djosh mua tani. Për opinion jam. Tani më dëgjoj mua tani. Un i kam parë 50 herë këto, ti ke parë një herë un 50. Ah, po ti je i komprometuar në mendje. Ama ne tani se ka kapa i me maj, ka kapa i me maj. Nuk e ka prekur fare lojtari i Teutës. Por nuk ka asnjë kontakt, nuk ka faul. Po se ka prek Teuta. Okej. Vazhdojmë te. Po thash fati keq i këtij fauli është nga ky faul erdhi goli. Dhe kjo e bën pak më që je pa më erdha ne më problematik. Hajde me rastin tjetër jemi. Fare. Po si ka i topi përpara? Për ka çulmusi ka po. Ndalojmë çike nervozizmit lutem se kjo është. Të lutem se ky është më i rëndësishëm. Jemi ndalojmë këtu tani këtu. Edhe herë të shohim çka ka. Tu ka problem pastaj që nga fillimi ky moment edhe herë të shohim. Është caruar kjo ndeshje në fakt ka pasur një tension si ndesë unë kam ndjekur nga fillimi deri në fund dhe ka pasur edhe kartona shumë, edhe ndryrje, ka pasur edhe intensitet ka pasur, por ky rasti këtu s'duhet të kalojë pas një karton të verdh, madje ky këtu është. Ky këtu është kartoni kuq faktikisht, ky te ky i Bathës. Ky është kartoni kuq. Por s'duhet kaluar as me karton. Po ky kartoni animati. Si ka dhënë asnjë karton asnjërit. Batha njëherë duket këtu. 4 herë ka goditur. Ai është kartoni kuq, por po themi. Po pse s'ndërpret lojën gjyqtarit? Po e ka ndërprerë, ka dhënë faull. Ah. Por duhet dhënë edhe masë disiplinore këtu. Nuk ka vetëm masa teknike. Çfarë rasti kjo është që çfarë shoh? Po, ky është. Edhe rasti në dhuar fund. Ky është rasti fundi që anul golin në dhuar. Kishte pa arbitri më lënë se mos duhet ndihmë nga ansori. Po i kanë aty kanë 5 herë. Aty kanë qenë. Po prisa ta shikonte arbitri. Ky është pastaj edhe rasti që i vuri kapakun polemikave, që edhe këtu shpërthyen pastaj sepse ishte minuta 93. Faktikisht këtu kemi të bëjmë me faull. Domthonë topi është marrë me dorë. Edhe pse topi duhet të saksoj diçka këtu sepse disa thonë që po ta kishte prekur në zonë, a do jepe penallti kjo, por nuk është e njëjta sepse ky vërtet e prek topin pa dashje, por dora e tij bëhet spont për ta nxjerr topin para. Sa e dytë, a? Dhe po patjetër dhe ndikon që ai bën gol, por ajo që mua më bën përshtypje sërish këtu, është sepse arbitri s'ka pamje fare, zero pamje. Që do thot? Që do thot arbitri e ka dhenë këtë me amendje. Këtë totalisht me amendje. Po mos ka komunikuar me ansorin? Absolutisht jo, po ta shikosh asistenti i ikën drejt qendrës, domethënë e miraton golin. Po ta ndjekësh me mendje se unë shikoj me mendje të gjitha. Po normal. Prandaj të kemi këtë. Dhe kjo që ka dhënë. Po është saktë që në dhomat e zhveshjes Torasa e ka pranuar që e ka marrë me dorë. Nuk e di këtë gjë. Unë në gazet lexova dje që s'është e vërtetë. Do të dëgjoj transmetimin. Jo, unë lexova në gazet që thoshte Torasa që nuk është e vërtetë që unë kam thënë bicit që e kam prekur me dorë. Okej. Ishte gjithçka. Bëhemi gati për lajmet, por
Barcelona po, Real Madrid, pjesë e tretë. Jo, një minutë shumë, 30 sekonda. 30 sekonda, sepse kam bërë edhe një në vazhdimsi të bisedës që kishim javës kaluar. Çfarë janë? Kam zgjedhur 3 ndeshje këtë javë, sepse edhe kjo ishte një nga ato, 3 ndeshje dhe kam matur atë kohën efektive se sa luhet futboll. Çfarë rezultoi? Sepse un mendoja që ishte vetë. Sot ishte me kronometër po, me vetë. E kam batur edhe Partizanin sot. Dhe më rezulton që nuk janë vetëm arbitrat, se unë e kisha, mendoja që arbitrat janë ata që ndërpresin lojën vetë, por nuk është vetëm arbitrat, sepse vërtet ran faullat sot po themi, po? Unë i kam batur nga minuta 60 deri në minuta 90, jo pa qëllim. Ja shpjegova edhe profesorit sepse është pjesa që arbitrat gabojnë më shumë, lojtarët gabojnë më shumë, bëhet një gol, mbrohen dhe e kam matur këtë pjesë. Konkluzioni dhe këshilla. Konkluzioni del që këtu në 30 minuta lojë nuk luhet as gjysma, luhet rreth 14 minuta lojë efektive. Ba. Ndërkohë që faullat janë 11, po për sot. Po. Laçi me Kuksin është luajtur 13 minuta, 13:48 sekonda. Teuta me Flamurtarin është luajtur pak më shumë, 14 minuta 10 sekonda. Për 30 minuta. Ndërkohë që faullat vërtet sot kanë qenë në 30 minuta kanë qenë 11 vetëm. Po. Që është një mesatar e mirë. Por këtu nuk është vetëm ndalesa e arbitrit për faullë. Shikoj sot, mbaj me vëmendje se ne vinën pjesë dytë si kanë folur fare. Po. Që shkon një goditje këndi sot te Partizani. Me një ndrim shkon 1 minutë 48 sekonda. Po. Shkon një dëmtim 2 minuta. Shkon një faull që ishte te zona që gjuhet i Telushi, 1 minutë 42 sekonda. Dhe jepet fund 5 minuta. Bën 5 ndrime, po, pra, po ti mbledhësh këto, duhet t'i japësh 12 minuta shtesë. Po, pra. Për mendimin tim. Stop. Jemi ku e ke? Kemë vetë kronometrin? Po patjetër, jo, se kam kam në kur të vishë të tjetër nxirë ta shohim. Ta shohim se çaj kronometër do të shojë deri në fund edicionit. Biles, me vina ti do shkosh në çdo stadium, gjithmonë me të e organizuar, mobilizuar. Ta mbyll të lutem, sepse javës tjetër do mbaj nga minuta e parë deri në minuta 30. Javës tjetër nga minuta 30 deri dhe dua të bëj krahasimet se kur luhet më shumë futboll dhe do nxjerrni mesatare. Plumt. Jam shumë i lumtur sot që dhe gëzimi po më dëgjon me vëmendje dhe s'po reagon. Ora zotëri, ti tani do. Kjo po më pëlqen jashtë mase. E pastaj ka vetëm një pyetje. Ka vetëm një pyetje. Po jemi që kush të ndërpret. Ashtu ha. Gjithë budallëzi që manushi vetë ka çfarë. Këto do ke nevojë për ndihmë javës që vjen. Në vinën apo sinematin? Në stadiume që do dalësh me kronometrin. Unë më shumë sinematë se mbajtë të kohë. Si e dhe e përshkim. Reklam dhe shumë iqë. Barcelona regoj dhe njere që morin e saj. Ta një gjëvejë, Manush. Reklam dhe në këtemi këtu. Mos i fërë në fërën e vinës, i shumë punë, tha. Ma është njëme. Serios? Ua, saj malë ishe sotësitën e vinës nuk të folë farë.